Leyhüna sidamasım ziti ayetin içine ştahtı tehti Suriye ile bekare çeflet per akmarin. Çe tërshëri fameti as vetë se kanë kuptua, edhe atyre që ja u kam ledzua se kanë kuptua, ka pas rasti kam thonë mërë ledzaje vetë, lutëm. Dhe spjegëm për çka po bënë fjallë. As në të mënyrë nuk e kanë kuptua. Shtu që i hyra punës, pak mendimin e miqve, pastaj, një miki imi, tha po është zërë, thash po, mos me pa qenë zërë, ja kishë mësu edhe ti. Si me shako, është fjale Allahut. Ile, po i thëma ti, thash e kam dërmend, pale dzuë të fësiri, pale dzuë kulgja tjetër, vetëm si për këthim. Anglisht Shqip, dhe jo se ashtu gabon, edhe ka pas drejtë, sepse pastaj e kam pa që do të kisha gabua ndoshta shumë. Nga dalë. Finalizua. Hap pas hapi u finalizua, erdha në fazën që u dashke dikujt, para se të finalizoj, dikujt me i tregu që po merre me këtë punë. Përveç ati shokut që e dinte. Po të isha mbetet, mundet me mbet punë gjysë, mos e kryer e fshehur në kompjuter nga një ere kërkush s'ka interesim që të shikoj qka kanë atë në kompjuterin e babajt ose tajgjës ose ku ta dijune. Dhe i tregova familjes e pritën me befasi jo të këndshme. Se? Që është i diplomat, po merësh me diplomaci, tash je... Po për këtën kuron. Je orientuar ka për këthive, a di që mundet me qenë punë e ndijeshme për punën që i bënë, mundet me pas ndikim edhe të familja jote, të fëmijët e tu, që besoj që pak kanë pas drejtë, sepse ende jemi një shoqëri në këtë aspekt jo mjaft edukuar. Patrësisht. Që ta kuptojmë diversitetin kulturor, ku është edhe diversiteti religios të zamë ose fetar. Fatkeqësisht është ashtu dhe ka mund të kem e ka majtë më sheft, pastaj prej tjerve, jo prej familjes të ngushtë, po prej tjerve. Madje edhe për vëllezërve dhe motrave. Një vëlla imi që jeton në Gjermani, tek masi ka dalë, edhe vëllau tjetër që jeton në Holandë, tek masi ka dalë, është botue, e kanë marrë vesh që e marrë.